Po kur je i pastër, krejt në ty çka dush s'mujt me të bo kurgjë. A kur ti jesh i krym, ti ke hongër hudra e era të vjen. E do shumë Ibrahim Rugovën të, a? E kum dasht programin e tij. Po pa kris lufta ky nuk e do. A të ken budall ky populli që janë 51%? Se atëherë nuk ka pas tjetër parti. Që kjo kon LDK, e këti në kon LDK. Tani kjo PDK e Aleanca e këto dolën ma vonë. Krejti na. Tu ardhë, kur u bëjnë këtë, tu u prish, tu u mas interesit, dul një parti tjetër me 15 vetë, me 15 vetë, e bëjke protesta e demonstrate e shka bas. Edhe keshin me to. Po keshin. Që shka po bëni, që shka po bëni. Unë e më dolë në Vetëvendosje që atëherë. Thash, nuk ka kjo LDK-ja e Ibrahim Rugovës. Nuk ka. A ke dasht shumë Ibrahim Rugovën të, a? E kum dasht programin e tij. Ajo ka njeri me tru, me krye. Po kur ka ardhur kryetari i Kroacisë, këtu që ke në Prishtinë, Mesiq, i mrami. Kur e ka vet dikush ai gazetari që a bon, tha, a o kon ma mirë, tha, që kina hi në luftë që tash, tha, e pasi në 92-ën me juve. 93-ën e kur ke në Zagreb. Me pas hi, tha, ju me neve, kishi bo vetëvrasje. E kush e shtyni ato? E shtyni, e shtyni, e shtyni tek deri, ti ke kështu me 14.000 viktima. A 8.000 janë mytë për një orë në Bosnë. Don mençuria ti, ajo kon njeri i paqës. I paqës, jo i luftës. Po pa kris lufta, ky nuk e do. Pse vendose mu bo me Vetëvendosjen? Pse mirë e kish. Mirë e kish. Pse krejt çka ka thonë ai kur ka bon protestat, krejt sot i kanë dalë. E kanë përly, ja, po ky s'ka konë me kë, ky o konë me shkije, ky është me Rusije, ky. E mo nuk kanë lënë gjë për pa i thonë. Po kur je i pastër, krejt në ty çka dush s'mujt me të bo kurgjë. A kur ti jesh i krym, ti ke hongër hudra e era të vjen. Sulem, a të ken budall ky populli që janë 51%? Nuk janë budall ata. Qa më do merr menja, ashtu ditë me menaxhu. Po fort mirë. Po fort mirë. Po ky nuk le me menaxhu. E tash një frikë e kam unë. Jashta në kohë që tradhtojnë kësi hë, ka me tradhtu Amerika me Evropë. Se ti s'ki që ti nuk je i go, ti nuk mundesh me luftu me Serbi. Po, me, bele me sumraj. Pra, me ngojsh në 4 javë të ardhshme, të kjo është e mujshme lufta në Kosovë dhe në Bosnë. Edhe i huj është.